U rikthyem përsëri transmetim të drejt për drejt, si e tham do flasim për javën politike, opozita i kthehet përsëri protestave, e cila do të mbahet e radhës në ditën kur do votohet projekt buxheti, do ketë një protest që do mbahet jashtë dyerve të kuvendit, nësa brenda do kemi përsëri një betejë mes kampeve politike, të paktën ndryshe nga viti i kaluar, do kemi një seancë normale, sa i takon denoncimeve, por edhe atyre që janë të rejat në projekt buxhetin e vitit 2025. Kam të ftuar dhe analistin Ergys Mërtiri. Ergys, të përshëndes, faleminderit. Gjithashtu dhe Faik Bashën nga Partia e Lirisë, antar i kryesisë Miki Studio Live. Përshëndetje, Faik. Kënaqësi. Para se shkojmë te opozita dhe ndalemi te ajo që duhet protesta e radhës, dua nga i koment nga të dy palët në lidhje me rikthimin e Zotit Trump në shtëpinë e bardhë dhe impakti që mund të japi në Shqipëri. Entuziazmi që është të paktën në këto 3-4 ditë të fundit, sidomos në Shqipëri dhe në Serbi dhe në Bosnjë, Europa ka një lloj frike, por Kosova, Shqipëria dhe Bosnjë Hercegovina dhe Serbia ka një lloj, po themi, egzaltimi. Ergys, është i bazuar apo si? Si e shikon në zgjedhjen e Zotit Trump dhe kaq shumë do ndryshojë realiteti në Ballkan? Po fakti që gëzohet do diku, gëzohet dhe Vučić për fitoren e Zotit Trump, tregon që ka një gjë që shkon këtu. Megjithatë, un besoj që në Feld nuk është se ka gjë për të gëzuar, sepse un nuk besoj që Zoti Trump do të bëjë ndonjë ndryshim të madh. Un nuk mund të parashikojmë se çfarë do bëjë gjithsesi, por ne mund të themi që në vjet përgjithshme politika amerikane është ajo dhe nuk ndryshon për shumë kohë. Pra geostrategjikisht politika amerikane është dhe do të vazhdojë në të njëjtën linjë sepse kështu është konfiguruar faktori ndërkombëtar. Ne jemi aleat të Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo se Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë një vlerësim të jashtëzakonshëm për ne, jo se ne jemi në një vend i fuqishëm i rëndësishëm, jo se kemi në gjendje dorë apo ku diun çfarë. Ne jemi aleat të Shtetet Bashkuara të Amerikës për shkakun e thjeshtë dhe të vetëm se Shtetet Bashkuara janë në rivalitet me Bashkinë, me Rusinë. Duke qenë në rivalitet me Rusinë, patjetër dhe duke qenë disa vende slave janë në një farë mënyrë aleat me Rusinë, ne si kundërshtar të vendeve slave jemi aleat të SBA-s. Dhe për sa kohë do të vazhdojë të jemi aleat të SBA-s, politika do të vazhdojë të jetë e tillë. Po kështu edhe në planin e non-gradave. Politika e non-grada ka filluar që herët, ka filluar që me kohën e Zotit Trump. Dosja e Zotit Berisha është hartuar në kohën e Zotit Trump. Zotit Berisha u shpallë non grata pak muaj pasi Zoti Trump la detyrën dhe nuk është se ishte Bideni që e bëri këtë sepse nuk kishte kohë Bideni sa të formulonte dosje dhe të bënte se sa po kishte ardhur në pushtet për punë muajsh, 2 muajsh, 3 muajsh. Domethënë, nga ana tjetër ambasadora Kim, të cilën e urren kaq shumë njerëzit e foltorës, është emërim i Zotit Trump dhe kur Zoti Pompeo erdhi në Shqipëri, foli dhe pohoj se zonja Kim është njëri jonë dhe bën politikat tona. Dhe mënë, unë nuk e ditë qëfar presin ta të ndryshoj, kur gjithë qijat në thelë, Zotë Berisha i kanë ardhur nga Trumpi. E gjithë kjo, atëherë më bën të bëj, ose të, pra, të futemi në analizë vendore, ku ne e kemi dhe më kollaj të bëjmë një pasqyrë të arsye pse shfaqet ky gëzim. Në thelb ky gëzim shfaqet sepse në thelb ka 3 vjet që Zoti Berisha dhe njerëzit e tij vetëm hidhrohen dhe psojnë goditje pas goditjesh. Ata kanë nevojë, pra Zoti Berisha ka nevojë për të prodhuar gëzime të rreme me qëllim që t'i mbajë militantët të bashkuar rreth vetes. Pra Zoti Berisha ka nevojë që t'i gënjejë njerëzit me një gënjeshtër të radhës. Pasi i ka gënjur njerëzit duke thënë që unë do bëj një revolucion nëpërmjet cilit ne për pak muaj do rrëzojmë Ramën, do përmbysim gjithçka dhe do kthehemi në pushtet. Pasi i ka gënjur njerëzit prekosh, duke thënë që nuk kemi nevojë për Amerikën, se ne vim pushtet pa Amerikën, sepse votat nuk na jep Amerika, po ne i marrim tek populli i cili është me ne. Pasi ka gënjur njerëzit duke ju thënë që ne do luftojmë fuqishëm për të sjellë opozitën në pushtet e tjerë e tjerë. Pasi ju ka gënjur njerëzit me radhë që ne do rikthehemi shpejt sepse ambasada do jetë në krahun ton. Të gjitha këto kanë dalë bosh dhe tashmë ata kanë nevojë për një gënjeshtër të re deri në zgjedhje, sepse kanë nevojë që të motivojnë njerëzit të punojnë fort në zgjedhje, duke i gënjur me idenë se shumë shpejt ne do vim tashmë në pushtet sepse Trump është me ne. Dhe këtë e bëjmë për të minimalizuar humbjet, pra për të mos humbur shumë thellë, me qëllim që duke humbur pak më lehtë do kenë mundësi t'ju thonë njerëzit dhe elektoratit që ne për pak sa desh fituam, por na i vodhi votat rama. Kurse
me kushtet tanishme, duke qenë rezultati shumë i thellë, ata s'do kenë dot as çfarë thon sepse në një rezultat thellë teoria që na vodhën votat, edhe nëse është e vërtet, nuk do jetë aq e vërtet saqë të justifikoj nivelin e thellë të humbjes, sepse kuptohet Rama mund blej disa vota, pra blen 1% të caktuar, por nuk blen dot përqindje të larta, nuk blen dot gjithë popullin. Kështu që unë besoj që këta thjesht kërkojnë alibi për humbjen, po përpara se të kërkojnë alibin për humbjen, kërkojnë të maksimalizojnë votat e tyre me qëllim që humbja mos të jetë e thellë. Kaq. Dhe kjo është thjesht një gënjeshtër e rradhë që do i ketë këmbët aq shkurtra sa në zgjedhjet e fundit. Kur të humbin në zgjedhje, atëherë do kuptohet që Trumpi nuk është me ne, që ishte thjesht një gënjeshtër, por do jetë vonë sepse unë besoj që sa më shumë zgjatet kjo agoni e zotit Berisha, duke qëndruar me thonjë në politik, megjithëse është drejt pensionimit të tij, aq më shumë mendoj unë, aq më shumë prishet opozita, aq më shumë e pa kthyeshme bëhet katraura ku ka hyrë opozita dhe do jetë shumë e vështirë për ta ngritur opozitën pas ikjes së zotit Berisha. Basha. Shiko. Edhe unë mendoj që do fitoj Rama thellë si fitoj Kamala. Shumë thellë. Si pas gjitha atyre parashikimeve, si pas gjithë medjave, ishte problem sepse Trumpi do dilte jashtë zakonisht dobët dhe do ishte problemi madhë kjo se si do justifikoheshe Partia Republikane dhe fatmirësisht Partia Republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sot po justifikohet. Unë disa media që isha shumë i qetë, por isha optimist për ngjarjen sepse është tjetër gjë çfarë manipulohet në media, është tjetër gjë çfarë thuhet dhe është tjetër gjë çfarë ndihet tek qytetarët. Mundesh një orë mua për të ardhur nga qendra e Tiranës këtu. Është vetëm 700 metra në vijë ajrore dhe unë mundesh një orë. Qytetarët e Tiranës e ndjejnë këtë, qytetarët e Shqipërisë e dinë se çfarë qeverisje kanë mbi krye dhe çfarë korrupsioni bëhet në këtë qeverisje. Qytetarët e Shqipërisë dinë se çfarë lloj administrate po i qeverisë ato. Pensionistët e din jashtëzakonisht mirë se nuk i përballojnë dot jetesën, nuk i përballojnë dot blerjen e ilaçeve, nuk i përballojnë dot koston e jetesës në Shqipëri. Shqiptarët dinë shumë mirë që rrogat këtu nuk janë rritur, që prej 2013-s shqiptarët dinë jashtëzakonisht mirë se si është gjendja ekonomike e tyre sepse i fusin duar çdo ditë në xhepa dhe nuk xjerrin asnjë lek. Ky është barometri i cili mbat jetën e atyre që jetojnë në Shqipëri. Kush jeton në Shqipëri di jashtëzakonisht mirë se çfarë bëhet me jetën e shqiptarëve, se çfarë bëhet me spitalet kur shqiptarët paraqiten tek spitalet dhe se si trajtohen atje. E din shumë mirë se çfarë ilaçesh përdorin dhe se si ka ndikuar korrupsioni. Pra gjithë kjo situatë problematike e jetës së tyre. Gjithë kjo situatë shqetësuese, problematike, t'ia vëmë emrin si doni ju, do reflektohet në votë për opozitën. Absolutisht kur Edi Rama kishte në pushtet të gjithë mekanizmat e tij politik, të gjithë institucionet jo politike, siç është edhe strukturat e sigurisë që i ka patur në 2021, ishin totalisht në krahun e tij, kështu hapur fare. Mori 48% të votave. Kur kishte një lul që i shërbente atij, kur kishte çdo gjë, kur kishte Sorosin, i cili kishte ndërtuar gjithë makinerinë e tij, u tha këtu që Ballkani po mbështet Trumpin përfitoren dhe Europa nuk e ka entuziazëm, po. E dini ju që Europa është vërtet që ka shqetësim, ha? Sekretari i përgjithshëm i NATO-s në një deklaratë të paprecedent, dele thot është rrezik i madh nëse fiton Trumpi për NATO-n. Një deklaratë krejt politike. E pse? Sepse ai është përfaqësues dhe i mbështetur nga Soros. Në realitet, zoti Rut, në realitet, Mark Rut. Po, në realitet unë ju a them sepse jam ushtarak. Nëse nuk bëhej ndërhyrja e Trumpit tek shtetet anëtare të NATO-s për të ndikuar me forcë që të rrisnin buxhetin 2% sot Ukraina do ishte Rusi. Vetëm kjo bëri që të ndryshojë e gjithë situata. Nëse kemi një Amerikë të fortë, nëse kemi një Amerikë e cila mendon për buxhetin e tyre dhe për qytetarët e tyre dhe forcohet Amerika, nuk është një Amerikë e cila mendon se si të forcojë pozitat e 2-3 miliarderëve. Atëherë bota është e pasigurt. Richard Grenell ka thënë në një media shqiptare, për të sqaruar pak edhe nën gradën e Berishës, dhe ka thënë që dosja e Berishës nuk ka asgjë, paktën për sa kohë kanë qenë ato në pushtet. Pastaj sa njerëz që janë në administratë, ne kemi administratën e Shqipërisë që arrin në 190.000-200.000 punojës, dhe jo gjithë janë të ato të cilës i shërben
ligjit dhe kushtetutës vendit. Disa i shërben edhe Ramës. Po në Amerika që ka me mira, apo me miliona zyrtarë të cilët janë shpërdarë në gjithë botës. Po që është një ambasador, po që është një tjetër, po gjithë ndryshojnë, po gjithë mbështeten, gjithë financohen, gjithë lubohen, gjithë janë të lubushëm, gjithë janë korruptushëm. Pra ka njerëz që pjesë janë korruptuar po thua nga Soros. Po me Gonigali nuk ishte zyrtar i lart i një administrate shtetërore dhe mjaft i rëndësishëm. Ja pa ai u korruptua. Pra nuk mundet ta masim peshën e një presidenti apo fuqinë e një shteti me anë të disa zyrtarëve të cilët luhaten apo korruptohen apo devijojnë nga rruga zyrtare. Un mund të besoj po Richard Grenell, i cili është një zyrtar i lart i cili ka thënë shprehmisht që nuk ka asnjë fakt, asnjë provë në dosjen për Sali Berishën. Pra, kemi të bëjmë me lobingje. Kemi përveç kësaj. Pse opozita është sot në një entuziasm? Sepse unë nuk merë me Dadiku në Vučićin, se unë nuk ndaloj entuziasmin. Jo, Vučić nuk është në grata, Vučić është grata. Entuziasmin. Po merëm pse opozita është sot në entuziaste dhe pse... Mirë në syrë faik apo jo? Po sigurisht që është entuziaste. Po sigurisht që është thyër një nga elementet më të fort të cilët e kishte shtypur opozitën në Shqipëri me të njëjtat metoda dhe me të njëjtat forma që kishte shtypur Partitë Republikane në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kemi 91 akuza, prandaj ne besojmë tek ajo çfarë ka vuajtur Trumpi për të ngritur dhe për të fituar zgjedhjet, me atë çfarë me të njëjtin mentalitet që i bëhet opozitës shqiptare. Trumpi kishte 91 akuza. Nga më të ndryshmet. Nga një drejtësi të cilën ai e konsideronte të kapur nga Sorosi. Dhe sot besoj që një pjesë e mirë e prokurorëve atje kanë humbur për shkak të saj loje që kanë bërë dhe nuk janë prokurorë të cilët kanë shërbyer, nuk i kanë shërbyer Shtetet Bashkuara, por i kanë shërbyer një lobi të caktuar. Po fakti që zoti Trump u rizgjodh, do thotë që nuk është fajtor? Pra mund të jetë fajtor, por u rizgjodh. Absolutisht nuk është fajtor. Absolutisht. Absolutisht. Nuk ta them sepse un kam dosjet e tij. Po pikërisht prandaj them. Por un nisem nga të gjitha akuzat e bëra publike që kanë qenë politike. Pra, struktura të veçanta, të cilët janë të lobuara nga Sorosi, e kanë ndjekur këmba këmbës duke manipuluar dhe duke hedhur mbi të akuza, u tentua të mos regjistrohej në fletën e votimit. Pra, tendenca për ta nxjerrë politikisht jashtë loje, është një tendencë që mua më le të kuptoj që ai nuk ka fajsi ligjore, por ka fajsi sepse ai përfaqëson një forcë politike dhe rrezikon pushtetin e një grupi të caktuar njerëzish dhe ekonominë e tyre të përfituar në mënyrë jo të drejtë. Dhe kjo do të dalë shumë shpejt. Pasi të gjithë ato që kanë përfituar nga kjo politikë, duke ushtrirë deri në Shqipëri, i ke parti se si politikanë shqiptarë dalin dhe thonë vla ime dhe motra ime që janë to e Sorosi që bën foto. Bo, por çfarë interesi? Çfarë interesi ka Alex Soros me Shqipërinë? Çfarë lidh atë person me Shqipërinë? Përveç se interesa ekonomike. Kush ja plotson këto interesa ekonomike? Dyshja politike në Shqipëri. Po mirë, dhe me zotin Berisha, George Soros ka patur raporte mira kur ishte kryeministër. Tani, raportet mira... Ma dhe në opozit, ka arur George Soros, ka patur dhe një drek pune me zotin Berisha, ka qenë dhe zotin bashkë. Shiko, drek pune me zyrtar... Gjatë viteve 2014. Drek pune me zyrtar, me bizetmen të cilët din... Kjo nuk është, do me thënje që ti të kesh raporta, apo jo, ti falesh ati nga ekonomia dhe nga gjersa dhe nga taksa e shqiptarve. Duke sigur ka patur një luft që nga vitet 90, zotin Berisha jo, ka bashkëpunuar me Sorosin. Madje po e ka pranuar që është një nga antisorosistët më të mëdhenj, deklaron që zoti Berisha disa nga bashkëpunëtorët e tij më të rëndësishëm i ka njerëz pranë Soros. Unë dua ta paralizoj me një kriminal, por mund ta paralizoj me njëri të parregullt me ligjet e shtetit. Nëse unë dhe ju bashkë ulemi në një tavolinë sot me dikë dhe ai nesër ambicjet e tij i ka jashtë ligjit, kjo nuk na bën neve fajtor apo nuk na bën neve bashkëpunëtorë pse kemi darkuar apo pse kemi kaluar një kohë me të. Nëse ambicjet e tij shfaqen më vonë në rrugë jo ligjore, kjo nuk na bën neve bashkëfajtor. Berisha e ka sqaruar, për sa kohë un kam takuar një personalitet apo një biznesmen amerikan, mu nuk më bën fajtor, për sa kohë ai ka shfaqur interesat e tjera dhe sot në botë përflitet i njëri i cili
me gjitha ato investimet e ti ka tentuar të bëj për vete lider dhe të shërben interesat personale të një personi, këtu lind pastaj ajo për të thënë ne që ne nuk duhet jemi pjesë e këtij lobimi. Ne kemi të përbashkëta të shumta, pak në opozita shqiptare ka të përbashkëta shumta me Trumpin në Amerikë. Lideret e opozitës shqiptare janë sot në burg dhe të gjykuar politikisht nga e njëta reformë, nga e njëta drejtësi, nga e njëti lobim. Jo, nuk është e njëta drejtësi. E njëta drejtësi është. Po jo, është drejtësia amerikane është tjetër. Po kur ka çeduar drejtësia amerikane që supozohet që të jetë ekuilibër botror, imagjino çfarë ka ndodhur me drejtësinë shqiptare. Nëse dinë ka çeduar apo jo, që të jemi korrekt. Kam parë shumë politikanë unë edhe në Shqipëri që kishin frikë thonin që fiton Trumpi. Pse? Vetëm për shkak të përballjes që mund të kishin nëse humbte Trumpi që mund të kishin me George Soros. E kjo nuk është politik. Nëse e konsiderojmë Zoti Kurti vajti në takimin e zonjës Kamala Harris. Po ai bën llogarit vet, po për mua ka bërë gabim. Nëse je kryeministër një vendi nuk mundesh të prononcosh. Po vajti i ftuar, jo, nuk u prononcua, por vajti i ftuar nga demokratësh më shumë. Un për vete i kam pëlqyer disa politika, disa angazhime, disa mënyra se si Kurti ka bërë, se si erdhi në pushtet, sakrificat e tij. Por nëse ai bën edhe një gabim, unë nuk mund të them që ka bën, unë e konsideroj që është gabim. Në lidhje me këtë çështje, pastaj kaloj më njëherë te Ergysi. Duke sigur opozita po shpreson shumë te rikthimi i Zotit Trump, ndërkohë Zoti Trump kur ka qenë president, Zoti George Soros asnjë fije floku nuk i preku. Po. Por tani besoj se ju e keni parë kush është njeriu më me influencë, edhe i vetmi në influencë, në njerëzit me influencë në Shtetet Bashkuara, Elon Musk. Elon Musk ka treguar qartë, ka bërë një fushatë të jashtëzakonshme dhe besoj që në intervistën e tij të pas zgjedhjeve ka thënë që unë do qëndroj në politikë sepse dikush duhet të luftoj modelin Soros. Kështu që mendoj që Trump nuk është se do sulmoj individin, por do luftoj piramidën që ka ndërtuar Sorosi dhe të shtrirë në shumë vënde të botës. Ergys, nuk do ata kaloj këtë qëshje, sepse duke sigur një betej e madhe që ka opozita është edhe ndaj miliarderit, filantropit George Soros, që ndronë kjo qasje pra bashkim, forsash, Tirana, shtëpia e bardhë kundër Sorosit apo jo? Jo, kjo është, Zoti Berisha, duke qenë se u shpall non grata nga SBA-ja, u shpall non grata nga Britania e Madhe. Është i izoluar ndërkombëtarisht sepse tani nuk e takon dot kush sepse është në balkon i mbyllur në katet, por edhe kur nuk kishte, nuk e priste dhe nuk e takonte dhe nuk i shkonte për vizitë askush. Pra ishte totalisht i izoluar edhe në Europë. Me zi bëri ca foto, shkoj në një samit bashkë me Meta dhe takon të ish zëvëndës kryeministri i, ku di unë, Austri, më falë, i Slovenis në para 20 vitesh, në një takim. Edhe bënde foto si arritjet madhe. I Kroacis, po. I Kroacis. Tani, në këto kushte, dhe më tonë, sigurisht që ati duhet të tërgoj shqiptarve një prallë, pse kemi ardhë në këtë pikë. Dhe pralla ishte e gatshme, gjetën George Sorosin si prall. Ai loboi që ky të shpallej non grata me qëllim që të shkatrojë opozita që Rama të gëzonte pushtet përjetshëm. Në fakt e po shohim që Eron Velia është sot në hetim dhe rrezikon seriozisht burgun. Njëri Sorosi është ky. Dhe themi për një reformë drejtësi për cilën ta thonë që e bëri Sorosi. Shiko, Sorosi nuk është se ka prerë kërthiz me dikë e para. E dyta, Sorosi nuk ka asnjë influencë mbi politika dhe vendimet e shtetit amerikan. Lobimet janë gjë tjetër, lobimet janë për të ndihmuar një politikan apo një tjetër, për të takuar njerëz, për të fituar mbështetje etj etj. Po për sa i përket vendimeve që kanë bënë me strategjinë kombëtare të Shtetit Bashkuara në lidhje me mbrojtjen dhe me strategjitë e saj ndërkombëtare në fushën diplomatike, në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare, këto nuk ndikohen jo nga Sorosi, po nga dreqi i biri, nga Trumpi, nga kushdo tjetër nuk i ndikon këto. Ato që janë çështje strategjike të SBA-s, nuk i lëviz dot askush. Dhe politika amerikane për të shpallur njerëz non grata, politika name and shame, ku emërohet i korruptuari apo hajduti dhe turprohet publikisht me qëllim për ta dëmtuar, për ta nxjerrë atë nga loja, siç pjesë e cilës është Dodiku, është Berisha, janë dhe shumë tjerë këtu brenda Shqipëri, është politikë strategjike e Shtetit Bashkuara për rajonin. Nuk është çështje preferencash politike që mund të ndikojnë lobingjet.
Dhe kjo puna e Sorosit duhet është thjesht një prallë sepse Sorosi nuk ka asnjë fuqi të ndikojë këtu. Nuk mundet Shtetet Bashkuara të Amerikës t'i lënë sigurinë kombëtare një grupi lobimi. Nuk funksionon kjo. E para, e dyta, drejtësia amerikane është një nga themi, pra gjykatat amerikane janë një nga nivelet më të pavarura në botë të pavarësisë. Pra, do të thonë kanë nivelin më të lartë të pavarësisë në botë. Drejtësia amerikane nuk pyet për presidenta, nuk pyet për ku diun sekretar shteti, nuk pyet për asnjëri. E jo më po pyet drejtësia amerikane për interesat e Sorosit, për të shpallur non grat ose për të sulmuar Trumpin e ku dëgjon bla bla bla. Kto janë për mua vetë fakti që drejtësia amerikane nuk e ka dënuar Trumpin, po ti ishte ashtu e kapur e kishte dënuar, sepse kishte sa duash fakte. Por sido që tjetër ajo është drejtësia e shtetit gjë, do të bësh krahasim ndaj drejtësisë shqiptare. Ti Georgia ka dhier urdhër arresti. Amerikane është shkret pa lidhje. Më fal. Tani çështja është, ju e thatë shumë mirë, zoti Berisha ka pasur misi dhe jo pak me Sorosin. Janë takuar bashkë, kanë ngrënë drek bashkë, madje unë kujtoj që zoti Berisha pas një takimi me Sorosin ka dalë në publikisht dhe ka deklaruar se George Soros është mik i madh i shqiptarëve, një bamirës i madh, një admirues i madh i demokracisë, i lirisë etj etj, siç di Berisha do të lavdëroj me gjithë servilizmin e vet në fushën ndërkombëtare, në nivele poetike George Sorosit. Por zoti Berisha është pikërisht ai që në mënyrë poetike mund të ngrerë në qiell dhe në mënyrë poetike, pra në nivel poeti, mund edhe të ul, të të varros dhe të thot shpifjet dhe helmet më të mëdha që ka shpikur mendja njerëzore të ti adresoj. Domethënë, zoti Berisha është jo serioz në mënyrën se si etiketon apo vlerëson njerëzit. Kemi parasysh që dikur i tha Silvia Conti, prokurores së përgjithshme, pra prokurores Ina Ramës, pra i tha Silvia Conti, duke pas parasysh Silvia Conti është pasuesja e Katanit tek filmi Oktapodi, domethënë ajo që luftonte mafien. Dhe pak muaj më parë, fare pak muaj më parë, e quajti Lavire Bulevardi. Domethënë ky është njëri i pa precedent në pa përgjithshmërinë e vetë deklarata, sepse ky nuk e ka përgjithë ta bëjë të bardhën zezë dhe zezën të bardhë brenda pak minutash, pa lëvizur këtë. Kështu që mua nuk më sugjestinojnë fare këto dhe më duket pa sens që të komentojnë deklarata politike. Ajo që është e kuptueshme në këtë mes është që zoti Berisha tashmë ka nevojë të shpik gënjeshtra për të justifikuar faktin që është i akuzuar ndërkombëtarisht. Tani themi, Grenell i thotë që s'paska themi gjë dosja Trumpit. Dosja e Berishës, dosja e shpallës non grata. Ku e di Grenell këtë? Kjo dosje është në Departamentin e Shtetit dhe nuk është bërë publike dhe nuk është dhënë askujt. Tani zoti Berisha, nëse do kishte interes, e para njëherë mund ta kishte hedhur në gjyq në SBA këtë shpallën non grata. Jo ta çonte me në mënyrë qesharake të bënte tur klonade në Francë, ku diun. Por nuk e bëri në SBA sepse e di shumë mirë që nëse do shkojë në gjyq SBA, dosja do bëhet publike dhe aty do t'i dilin horliqet publikisht. Por jo vetëm kaq, por ai nëpërmjet Grenellit dhe senatorit mos gaboj Gizeldin kërkoi shpjegime presidentit të Amerikës për shpallën non grata të Berishës, por nuk i kërkoi dosjen. Nuk u bë publike në asnjë mënyrë, në asnjë moment dosja. Në fakt, nuk ka sens që ajo dosje të jetë pa gjë, sepse kjo dosje është bërë publike nga vetë sekretari i shtetit, në kuptim jo publike, por është thënë publikisht se dosja është mbështetur mbi të dhëna të marrë në mënyrë operative nga shërbimet, nga ambasadat, nga strukturat të posaçme që Amerika i përdor për të marrë informacion. Dhe mos kemi dyshime sepse vetë sot në Shqipëri zoti Berisha është nën akuzë për disa çështje. Dhe unë nuk besoj që Amerika ka nevojë të gënjejë për të thënë që zoti Berisha është i korruptuar, se këtë pa pasur asnjë fakt, gjithë shqiptarët e kuptojnë që qeveria e zotit Berisha ka qenë një nga më të korruptuarit, ja ka kaluar vetëm kjo e Ramës tashmë në këto 34 vite. Kështu që nuk është çudi dhe nuk është e pabesueshme të mendosh që zoti Berisha që nga i pakorruptuar dhe se Amerika e paska të vështirë dhe nuk paska gjetur dot fakte për të thënë që zoti Berisha është i korruptuar. Të gjitha këto janë prralla me mbret apo me Berish, të cilat përpiqen t'ju thonë shqiptarëve gënjeshtra për të shtyrë sa të mundim agoninë e zotit Berisha. Zoti Berisha është, për mendimin tim, pra i është prerë bileta për pensionim politik, sepse është i izoluar ndërkombëtarisht dhe sepse është i pamundur, i pafuqishëm për të prodhuar një lëvizje përmbyse. Çdo orë që zgjatet
pra që ai zgjat në kryet të opozitës shqiptare, thjesht zgjat mandatin e Zotit Rama në kryet të qeverisë, sepse ai nuk e përmbyzë Zotit Rama. Dhe ajo që po ndodhë Shqipëri është thjesht që Zotit Rama po e mban Zotit Berisha në kryet të opozitës, sepse Zotit Rama i shprer bileta për vete, por duke qenë se është në radhë, pasi të ik Zotit Berisha do ik Zotit Rama, Zotit Rama qëndron aty duke mbajtur Zotin Berisha në opozitë. Dhe të gjitha këto janë përpjekje për të kapur pas thjesht së kashtës në pamundësi për të prodhuar një opozitë serioze, reale, një opozitë e cila ka mundësi realisht të përmbysë të qeveri. Tani, ne themi që në zgjedhjet e 2021-shit, u than studio që në zgjedhjet e 2021-shit, Rama me gjithë fuqinë e vet manipuluese, me gjithë, ku diun, gjithë instrumentet që kishte në dorë, kapi 48%. Pra ne dim pra që Zoti Rama nuk është majorancë, nuk ka fuqi me gjithë mjetet kompromituese që kanë. Nuk do fitoj Binçën, pra, se ju thatë do fitoj Binçën. Pikërisht. Tani, kjo qeveri, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them gjithmonë, është qeveria më e diskredituar që ka qenë ndonjëherë në këto 34 vite. Dhe të mundësh të qeveri është gjëja më e lehtë në botë. Të qeveri çdo opozit, sa do e dobët ishte, do ta kish mundur. Por vetëm një lloj opozite nuk mund ta mund dot këtë qeveri. Është opozita e Sali Berishës. Dhe nuk e mund dot sepse Sali Berisha është parë, është provuar në pushtet dhe ka provuar një qeverisje të përafërt në diskreditim me këtë që është sot, dhe Sali Berisha është provuar që gënjen dhe nuk është i pabesueshëm, dhe Sali Berisha është i parë reformuar dhe i parë reformueshëm, dhe Sali Berisha është dhe i izoluar ndërkombëtarisht dhe është non grata dhe nuk gëzon mbështetjen nga askush nga faktorët ndërkombëtar. Pra vetëm një opozit në këtë lloj gjendje mund ta mbaj në pushtet Zoti Rama. Kështu që fakti që Zoti Rama është dobët, kjo nuk na sugjeston as pak se Zoti Rama, të gjithë e kemi parë, nga spaku i është kapur pjesa më e madhe e shokëve. Janë arrestuar dhe janë në burg, i ka shokët në burg. Vetëm ky ka ngel jashtë nga shokët e afërt të Ramës, me të cilët kanë qeverisur e kanë ndarë buxhetin për vite me radhë. Por opozita thotë që spaku është vegël. Edhe arrestimi i Zotit Meta tregoi këtë. Sepse kjo lloj opozite, në vend që të bëj opozitë ndaj Ramës, bën opozitë ndaj Spakut. Sepse kjo opozitë nuk ka hall për mbys Ramën, po ka hall të shpëtojë Berishën nga burgu. Kështu që armiku i kësaj opozite nuk është Rama, por është Spaku. Spaku është armik i Ramës, është armik dhe i Berishës. Dhe Rama dhe Berisha së bashku kanë bashkuar forcat kundër Spakut. Rama po sulmon Spakun me komisione, me deklarata, duke nga ana tjetër duke mos i dhën asnjë lloj koncesioni për të shtuar kapacitetet, për zgjatur mandatet, për të forcuar këtë lloj prokurie që tuftoi krizë. Ai ku ka diçka po. Ana tjetër e sulmon me deklarata duke e konsideruar të shitur, të kapur, të Soros, të Ramës, e ku dëgjon madje edhe me terma vulgar, fyes, siç do ishte djen, mos gaboj në balkon. Pra, kjo është arsyeja pra pse nuk vjen kjo opozitë në pushtet, sepse njëra i ka, pra Rama i ka gjithë shokët në burg dhe me gjas, mbasi të mbarojnë punën e shokët, do shkojë edhe vetë në burg. Nga ana tjetër ka përballë opozitën e cila gjithashtu është kandidate për në burg. Opozita nuk vjen kandidat për në pushtet. Opozita nuk vjen në pushtet vetëm për një arsye. Opozita nuk vjen në pushtet vetëm për një arsye. Sepse akoma nuk ka ardhur data e zgjedhjeve. Kështu që të jemi qet, të duruar, të punojmë fort. Opozita e ka marrë mesazhin e saj, sigurisht që sapo të vijë data e zgjedhjeve, nëpërmjet punës, nëpërmjet programeve, nëpërmjet duke treguar tek qytetarët se çfarë është bërë këtij shteti dhe çfarë është bërë kësaj administrate dhe si janë vjedhur këto taksa, dhe duke patur programin e saj se si do rikuperohet dhe si do vendoset rendi në vend, sepse ju e kuptoni se ne e kuptojmë shumë mirë që dy dëmet më të mëdha të këtij vendi është bërë vjedhja e gjithë fondeve dhe taksave me këtë administratë të korruptuar dhe shkatrimi institucioneve të sigurisë ku bandat kanë bërë pshesh gjithë vendin. Pra, duke bërë qartë këto dy programe se si ne do të ndikojmë dhe do të ndihmojmë të ndërtojmë struktura dhe administrata të pakorruptueshme dhe sistemin e sigurisë të pakapur nga banda dhe nga politika, sigurisht që ne kemi vetëm limit kohën e ardhjes së datës së zgjedhjeve dhe ne do ta shikojmë se si do të përmbyset e gjithë kjo propagandë e madhe për të treguar që Rama nuk përmbyset. Gjëja më e lehtë në këtë vend është për të përmbysur Ramën. Po jo kjo opozitë, thot Mërtiri, me këtë leadership. Po jo kjo opozitë, sepse kjo opozitë
Kjo opozit është etiketuar nga mediat, është e kapur nga qeveria, është etiketuar nga shumë burime, lumej, lumi që hidhet mbi opozitën. Po shikosh, un kam një vështirësi të jashtëzakonshme në shumë media që dal gjatë gjithë kohës. Nuk është vetëm te media si ekran, po flas tek njerëzit të cilët përfaqësojnë qeverisjen. Gjithë debati shtyhet dhe mundohet të qohet në skajet e opozitës dhe të gjithë analistët, opinionistët, por edhe opozita është detyruar të shkojë drejt kësaj bisede. Çfarë bëri Berisha, çfarë bëri Meta, jo po Luli, jo po ky nguli tjetër çka ka këto tjerë që kanë dalë tani edhe janë bërë 100 veta dhe dalim të bëjmë debat, humbim kohën. Ne në fakt duhet të flasim për rendin, për sigurinë, për ekonominë, për buxhetet. Si buxheti 2025-s nuk pati asnjë lloj rritje. Pra ne duhet ta fokusojmë bisedën dhe analizën drejt keqëfërisjes dhe mundësisë që do ofroj opozita për qeverisje. Nuk duhet të merremi më kush do të mirën e popullit shqiptar. Se Berisha është në katë 8, Meta është në burg. Ne i dim të, Berisha në katë 8 sepse e do Rama atje, Meta është në burg sepse e do Rama atje. Duke futur dy kryetar të opozitës në burg, sigurisht që ka patur një mundësi dhe do kishte një lehtësi drejt marrjes së mandatit 4. Por kjo ju prish, sigurisht që shumë plane ja ka prishur fitoria e republikanëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Trumpit, fryma, ndërprerja e gjitha mundësive që ky të bëj çfarë të dojë me institucionet e sigurisë. Ja do ta shikojmë kur do jemi këtu në 2025-ën. S'do guxoj më, edhe pse po i bën gjithë drejtuesit e policisë të lidhur me bandat, lidhur me krimin dhe po i vendos sipas shefit, pa asnjë lloj kriteri, duke larguar gjithë taftit dhe ndershmit. Unë ju a them me siguri që asnjë nuk do guxoj të fusi dorën në votën e qytetarëve në 2025-ën. Pse? Sepse Rama nuk e ka më garancinë që kishte nga Sorosi dhe nuk e ka më lehtësinë e veprimit me institucionet të cilët nuk duhet përfshihen në zgjedhje. Dhe asnjë institucion, kjo është gjëja e parë që gëzohet opozita. Pra, ndërkombëtarët do të sigurojnë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Kjo është fitoria jonë. Administrata nuk presim, Zoti Trump. Patjetër, ne nuk presim që Trumpi të marrë avionin dhe të vitë votojë në Tiranë. Do votojmë ne. Por Trump do siguroj vot të lirë dhe ndershme dhe do siguroj zero mbështetje nëse preket e drejta e lirisë së votës. Pra këtu është e gjithë problemi, se ne kur nuk kemi kërkuar që të vi, po ne e pa masakrën e 2021-shit, gjithë e kemi parë, gjithë jemi të vetëdijshëm se çfarë masakrë është bërë me zgjedhjet. Dhe çfarë ndodhi? Asnjë fjalë. Dele opozita bën një protestë të vogël atje, ndërpret një orë, dy orë rrugën, o burra se është bën nami edhe të ruheni e të largoheni se do ju gjej keqja. Asgjë nuk ndodh më nga protesta, në gjithë botën bëhet protesta, në Belgjikë, në Francë. Besoj pat se si bëhet protestat në Spanjë, në Portugali. Në gjithë vendit bëhen protesta dhe shumë herë më të dhunshme se sa protesta që bëhen në Shqipëri. Pra, elementi kyç që do bëj ndryshimin është mbështetja e Shtetet Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Mërtiri ka diçka. Po, vetëm ta mbaroj, se nuk kisha shumë gjëra dhe bilet edhe ca më kaluan që nuk i mbajta dot as shënim për shkak se mendova që do e marr fjalën shumë shpejt. Pra, ne nuk shpresojmë që do vi Trumpi të votojë këtu. Pra, ajo që ne themi është fryma dhe institucionet do qëndrojnë të pavarura. Institucionet brenda Shqipërisë nuk do guxojnë më të vjedhin votat. Institucionet e sigurisë, sepse kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë, sepse un kam qenë pjesë e fushatave, dhe janë marrë gjithmonë me opozitën, ndërkohë bëhesh masakër. Fel, po ku është kjo siguria? Nga ju vjen kjo siguri që do ketë një vëmendje kaq të madhe? Po, kjo siguri, këto detaje siguri nga administrata Trump. Po, un them që është vetë tani. Un pash nga administrata amerikane, po ju thoni duhet me Trump. Dy gjëra ka bërë Trumpi, pa marr akoma pushtetin, akoma është i zgjedhur, akoma nuk ka marrë detyrën. Ka bërë një plan masash se si do sulmoj Deep State-in. Është një lloj fenomeni, një lloj organizate. Po ku është Shqipëria këtu? Prit, po këtu është Shqipëria, ja këtu, sepse janë të lidhur, janë të korruptuar zyrtar të lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç ishte me Gonigali. Jemi pak teori konspiracioni. Jo, s'është konspiracion, është e vërtetë, sepse ne kemi me 225.000 euro u korruptua të vërtetuara, sepse flitet për shuma jashtëzakonisht të mëdha që mund jenë të marrë, po që janë të vërtetuara dhe zotria është dënuar me 2.5 vite burg, mos gaboj, me Gonigalin në Amerikë, nga zyra e kryeministrit Ramës. Pra, kemi zyrtarë të lartë, prokuror thot ai, institucionet e sigurisë dhe legjislatuese në Shtetet Bashkuara janë të zhytura nga ky fenomen. Zyrtarë deri tek ambasadorë, pse nuk janë të shenjtë, nuk ka njerëz të shenjtë.
Nuk ka njëri i shejt, vetëm Zoti është i shejt. Të tjerë gjithë korruptohen, gjithë lobohen, të gjithë devijojnë. Kështu që po sa të vijë radha në Shqipëri ka shumë në Amerikë, nëse do ndodhë. A di ku është problemi? Nëse ne presim burimin, ti je i sigurt do shteroj lumi. Mërtiri do të qesh. Po. Mërtiri. Deep State-i e shumë elementë të tjerë. Po nuk dëgjojmë. Regjia na ndihmon pak? Jo, po. Shumë pozitive është dhe është për të gëzuar që Amerika më së fundi do shpëtohet nga korrupsioni. Kjo është shumë dhe do shpëtohet nga korrupsioni dhe do sjell në Shqipëri Berishën si i pakorruptuar dhe do shpëtohet edhe Shqipëria nga korrupsioni. Jo, shqiptarët sjellin këtë duan, vetëm votojnë lirë, asgjë, le ta zgjedhin shqiptarët. Po pra, po Berisha është alternativa vetme, si tash un e para një ka një abuzim të madh me këtë, pra ndër alibit që kërkon Berisha, sepse Berisha për të justifikuar shpallën e vet Don Grata, i duhet hartojë një skem smersisht të komplikuar që të gënjej shqiptarët me të. Dhe një nga elementet e kësaj prallë që tregon zoti Berisha është që Amerika është e korruptuar dhe zyrtarë të korruptuar në Amerikë më kanë shpallë mua Non Grata. Domethënë me këtë zoti Berisha kërkon të justifikojë që nuk jam unë i korruptuar, por janë ata të korruptuar se më kanë thënë mua që jam i korruptuar. Në fakt, dhe shembulli që marrin është shembulli McGonigal. Në fakt, shembulli McGonigal është tregues se çfarë niveli kontrolli ka SBA dhe sa e vështirë është në SBA që të bësh të tilla lojra. Ajo që bëri McGonigal është thjesht të tentoj të hap një hetim për një çështje konkrete që edhe mund të thuash i kishte arsye për të hetuar. Dhe në fakt u zbulua dhe u sikteris. Tani këta mendojnë që ka shkuar ka shpallur Non Grata Berishën nëpërmjet zyrtarëve të korruptuar SBA-ja dhe kjo ka shkuar deri te presidenti që ka nënshkruar këtë dhe pas kanë qenë pavetdijshëm amerikanët për korrupsionin brenda saj. Kjo nuk ka sens. Sepse ndërkohë paralelisht është i korruptuar do diku, janë korruptuar dhe ca kryetar banda është tarmatosura dhe jo tarmatosura këtej, ca politikanë tjerë nga e majta. Pra gjithë ta janë objekt lobingjesh. Kjo nuk shkon dhe nuk është, ku di unë, për mua është qesharake ta themi. E dyta, është qesharake të pretendosh që Trumpi do mbojë vroj votën tonë. Po fal ku ishte Trumpi? Se, shiko, edhe njëherë them, Trumpi nuk vjen për të parë pushtet, nuk ka qenë njëherë në pushtet. E kemi parë dhe Trumpin ne. Trumpi ka qenë në pushtet kur në 2017-ën humbi votat, pra humbi zgjedhjet PD-ja, Trumpi ka qenë në pushtet edhe në 2019-ën kur PD-ja nuk u fut në zgjedhje dhe u bën ato zgjedhje ashtu si u bën, sepse PD-ja zgjodhi të djeg mandatet dhe jo vetëm që nuk reagoi administrata Trump në mbrojtje për PD-n, përkundrazi, kërcënoi Partinë Demokratike duke i thënë që do të shpallë organizat ekstremizmit dhunshëm nëse ti guxon dhe pengon zhvillimin e zgjedhjeve ashtu të njashme siç u bën. Dhe kështu me radhë. Po ishte gabim, djegja e mandateve ishte super gabim. Shumë mirë e ka bën se ka thënë ashtu. Nuk po them fare që ishte mirë apo jo. Ka gabim më trashanik, djegja e mandateve dhe lënia e bashkive nuk ka, ajo është të merr. Nuk po them që ishte mirë, un po them, PD-ja nuk hyri në zgjedhje dhe zgjedhjet edhe u manipuluan. Sepse u bë në mënyrë fiktive numri i pjesëmarrësve. Pak të bashkinë e Tiranës u manipuluan, që ditë 20% e Erjon Velie. Dhe jo vetëm që sashtu, që nuk reagoi ambasada jonë këtu, por edhe as departamenti i shtetit atje. Por kur PD-ja u angazhua për të penguar procesin e votimit, ambasada ndërhyri dhe kërcënoi PD-n, nëse ti do pengosh zgjedhjet dhe të shpallim kur vret veten nuk gjykohesh më, nuk merr më dënim. Më fal, le tash, kjo është gjë tjetër, un po them për zgjedhje. Se sa Trumpi ka mbrojtur zgjedhjet në Shqipëri. Po s'të mbron dot Trumpi se do më vrasë veten, un nuk them këtë. Më fal, të mbaron, lëre të vrasë veten. Ai është aksion politik ajo. Siç po bën mosbindje aksion vetvrasje dhe ashtu. Siç po bën mosbindje civile vetvrasje sot Berisha, ashtu ishte ajo, mosbindje civile në një farë mënyrë. Tani, në këtë kuptim, ne Trumpin e kemi parë, ne kemi parë ambasadorët para Trumpit. Se çfarë kanë bërë gjatë administratës Trump. Kanë qenë totalisht kundër mënyrës si ka vepruar Partia Demokratike. Dhe në fakt, me të drejtë pas kanë qenë. Sepse qëllimi tashmë është i qartë. Partia Demokratike nuk ka pasur qëllim të mundë Ramën atë kohë, por ka pasur për qëllim të pengojë reformën drejtësisë, sepse kanë uhatur që kjo reformë drejtësisë do të shkojë deri tek kjo që po bën sot. Dhe prandaj ata kanë qenë të prerë rigoroz kundër Partisë Demokratike dhe kundër mënyrës se si ajo ka bërë opozitë gjatë kësaj periudhe. Dhe të mendosh që sot Trumpi pas ka ndruar mendje, kjo pastaj është, hajde flasim... Që do kemi një Trump të ri, asë nuk diskutohet. Hajde,
Haide, vendosim gështenjat në zjarr, qërojmë gështenjat dhe themi pralla në xhak kur ti ke ndrita, domethënë sa duash. Po un nuk besoj, nuk më duket e besueshme kjo gjë. Tani nga ana tjetër, kam përshtypjen se muhabetet më serioze sot bëhen kur fiken drita se nuk luajnë me telefon njerëzit, janë vëmendshëm. Po ndoshta mi, okay, atëherë fiken drita, qërojmë gështenjat dhe vazhdojmë barçaleta me Trump. Po un them, shiko, tjetra gjë është që nuk, se këta po thënë tashmë që ne do ta mundim, presim zgjedhjet e tjera. Po çfarë do mundim? Ne kemi parë, rezultatet. Kemi parë në 14 maj që Berisha nuk fitoi asnjë, do fitoi vetëm 2-3 raste sporadike, fitoi në Budimin. Në 14 maj vetëm Sorosi nuk votoi në Tiranë, se tjerat i përdorën gjithë elementët. Vetëm nuk erdhi vetëm votu. Aleksi edhe mund të ketë votu, se mund të ketë pasaport. Po të dëgjoj dhe nuk po them, nuk e di, ç'i ka Sorosi. Un po thon, Berisha nuk fiton. Humbi çdo bashki, humbi Berisha, humbi në Tropoj. Domethënë humbi thellësisht në Tropoj. Berisha s'ishte fare as në listë, as në letër, as në vulë, as në parti. S'ishte as në ai vend, se nuk e lasë Sorosi të futej. Pra ne po të them që kemi një ndryshim 100%, pra ne nuk mund gjykojmë bazën e atyre që kanë kaluar. Se edhe ashtu i mori Berisha 500.000 vota. Tashin, ndezë mikrofonin ti. Prit pra të tash se Berisha. Berisha thot nuk ishte në listë, po pastaj thot mora 500.000 vota. Tash këtë se i dim këto muhabete. Tani çështja është që humbi PD-ja, kandidatët e Berishës humbën në të gjithë zonat. Kandidati i Berishës humbi Tropojën, zotëri. Kandidati që vendosi Berisha humbi Tropojën. Pra Berisha ka humbur në shtëpi vet. Kur nuk e duan në shtëpi vet, imagjino se sa do ta duan Berishën. Mirë, se po jemi drejt fundit. Po, besoj që fal, vetëm se i kam përshtypjen se i ke parë se si janë angazhuar bandat dhe krimi organizuar për të mbledhur vota, ëh? Po, dakord. Ne kemi votuar si në Kabul, më vjen. Kemi votuar me band të koka. Ne kemi parë që këto banda. Po çfarë thonë se vota, prandaj them që tani do shikojmë ne se si do të mundet Rama ti përdori krimin organizuar, legun e vjedhur me anë të fondeve dhe PPP-ve. Ja ta shohim tani. Nuk të ndërpreva më, zotëri, nuk të jash pjesë deri në fund, mos ndërpritën. Jemi në fund dhe jo që më ndërpret, po ti më merr fjalën, vazhdo fjalim, domethënë kur ndërpret. Po jemi në fund dhe nuk kemi më kohë, do të kemi ndar kohën më shumë për ju. Domethënë, me që jemi në fund, unë s'duhet ta konsumoj kohën time. Jo, se cili ka kohën e ti. Po pyesh pra, un kam fol bëpa. Po ju lë të thoni vetë mendimet tuaja. Po. Tani un po them, bandat kanë qenë në 2021-shin. Dhe kanë qenë edhe më të mëdha dhe më të fuqishme. Në 2021-shin ishin edhe madje u futën paratë e tërmetit në zgjedhje. Dhe prap Berisha fitoi me, Rama fitoi me 30.000 vota diferencë. Kurse sot 30.000 vota që ka shkuar në 200.000 vota, ka diferenca është tmerrsisht e madhe. E para, e dyta, gjitha sondazhet, unë nuk e se jam i besoj mirë sondazhe, por diferenca në sondazhe është e tmerrshme. Berisha gëzon 15% mbështetje. Me 15% pretendosh se do mundesh Ramën. Po sondazhet bëhen atyre kur fiken dritat dhe piqen kështejat. I bëjnë Sorosi këto e diun, dakor. Jo, tani fiken dritat, piqen kështejat, bëjnë sondazhe dhe thon publikut, shikoni çfarë bën Rama. Tani më fal që ta mos. Mirë, se kemi emision gatimi, ëh, se po ndalemi shumë. E fundit, problemi tjetër që thonë këta është që tashmë që pra ne të kapurit nga Rama, po sulmojmë opozitën dhe po bëjmë objekt opozitën dhe jo qeverisën e keqe të Ramës dhe prandaj kjo po e dobëson opozitën. Në fakt, këtë po e bën vetë opozita. Opozita nuk ka në fokus Ramën. Opozita po bën mosbindje civile dhe nuk po e adreson debatin politik nga tek qeverisja, po e adreson tek vetja. Sot e gjithë ditën ajo që përprodhon kjo lloj mënyre të bërit opozitë është mirë, a ka se jam në limit, nuk kam më kohë. Faj, po dy fjalë, lutem. Shiko, s'kam shumë kohë, lutem. Mirë, do jemi këtu. Po thot mbyll. Do jemi këtu dhe do flasim prapë dhe do diskutojmë. Po flet për Burgun, po flet për Dumanin, nuk po flet për Ramën. Jo, lutem. Tu do ti them dy gjëra edhe shkurtimisht. Faj, të lutem. Po, shkurtimisht. Gjithë se si do reflektoj fitoria e Trumpit në Amerikë, që ju nuk jeni mosbesues dhe mendoni që nuk do ndikojë fare, do shikoni edhe skapin si do kthehet në spak. Shumë shpejt do ndryshojë edhe skapi. Do ndryshojë se s'ka ku të shkojë. Ose do liroj Berishën, do thotë falni se e kam gabuar. A do liroj Berishën, do liroj këtë le ta shohim më vonë, po do shtrëngoj ca nga këto, do shtrëngoj ca nga këto Soros si s'ka ku të shkojë. Do shikosh se do bin ca nga këto se është i detyruar, do reflektojë dhe skapi, do bëhet spak se
e ka të pamundur të vazhdoj në të lloj forme. Mirë, erdhëm në fund. Nuk kam më kohë. Do shofësh të shkutën ca yje të ndritur atë. Dua ta mbyll këtë pjesë me optimizmin e opozitës. Pra gjithçka kemi drejt, jemi optimist me rikthimin e Zotit Trump në shpinën e bardhë, do rregullohet në Amerikë, do rregullohet edhe në Shqipëri. Kthehemi pas pak në pjesën e dytë.